Arezimin një grupi kriminal vrasisht dhe trafiku droge në Macedoninë e Veriut ka zbardhune dhe vrasin e shqiptarit Shqyqyri Beu, alias Taulan Beu, alias Riku Beu, 35 vjeq nga Kavaja në Shkup në vitin 2020. Ishin përgjime të kajet së të që zbuluan grupin dhe zbardhën disa njare kriminale nga Policia Macedoninë së Veriut dhe Europoli, duke arestuar 7 nga 16 antare e grupit. Ministri i brendshëm Oliver Spasovski tha publikisht se kreo i kësa organizate ishte Sheval Muaremi, nga fshati Gërceci Macedonis, grup që përveç shqiptarit ka autorësine dhe për dy vrasjet e tjera në Bardovcë dhe Fushtop Han të Shkupit. Grupi i zbuluar nga skaj e cëcëve pronte në nivel ndërkomtar duke siguruar kokainën në vendet e Amerikës u Jukut, Kolumbije, Kuador, Brazil, Peru dhe Bolivi, e më pasi kalon të në vendet e bashkimit e Europian dhe tregun e kokainës në Macedoni dhe Shqipri. Report Televizion edhe më herët ka publikuar historikun e vrasjes dhe gjetin e trupit të groposur të shqiptarit me tre emra nga Kavaja në 15 maj 2020 në Gorna Matka të Shkupit. A i njët në kryevit të Kavajës si Riku Beu dhe ishte bashkëshorte që denoncoj ato të shdukur, ndërsa ishte gjetur informacioni se kishte kaluar ilegalisht në qafthan, pasi kishte probleme për drecin shqiptare. Dyshoj se Beu ishte implikuar në trafiku në drogës nga Shqipria në drejtim të Macedoni i Veriut si korrier për logaritë një grupi kriminal në Elbasan, për të cilat kishte shkuar edhe në Macedoni në Veriut.